Beri krenar të gjithë shqiptarët. 13 vjecarja shpallet Kampion Europe. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Tirana, një sukses I madh është regjistruar në shahun shqiptar, pasi 13 vjeçaria Kler Çaku është shpallur kampione në Europë. Vogëlushja shqiptare ka arritur të marrë këtë çmim pas 7 fitoreve dhe 2 barazimeve në kampionatin të Rapidit që sapo ka përfunduar në Sloveni. Çaku ka fituar në një kompeticion ku merrnin pjesë vajzat deri në moshën 14 vjeçare. Lajmin e ka bërë të ditur vetë Federata Shqiptare e Shahut me anë të një postimi në faqen zyrtare. Sukses I madh I shahut shqiptar. 13 vjeçaria Kler Çaku, me 7 fitore dhe 2 barazime, shpallet Kampion Europe në kampionatin e Rapidit që sapo mbaroi në Sloveni për vajzat deri në moshën 14 vjeçare, shkruan fshirësirë.